Irani me nerva shumë të fëtota i ka rezistuar i des për të filluar një luft ose për të rënë në Graskën, pasi e dinte shumë mirë që kjo gjithë do të qonte në... Iler, nëse kjo në të vërtet ka ndosë aty shihet që është një tërmet, s'po kërë 4-5 balë dhe është në pjesën e shkretitivës së shtetit Iran dhe logikshëm Atje ku i kanë bërë edhe sovjetikët në shkërtirë dhe Amerikanët në Nevada. Mund të quajmë këtë një akt kërsnus apo një tregim i një loj fuqie të Iranit kërshi Izraelit apo është një përgaditje për ta përdorur qoftë edhe nga të duja palët? I shkojmë i këthemi prapëshkuarës. Nga vidi 1980, Dere në vitin 1990, kur ndodhi që përëndimi u armisua me Irakun për shkak të pushtimit të kuvajtit, Iraku ishte, pra Saddam Husseini, të japë të temi e cili Irak, Saddam Husseini ishte partneri një i gjithë përëndimorve. Përfshi dhe i bashkimit sovetik, që jepnin arm Irakut për të marrë teritorit me naftë të, Ir të, Ir të Iranit, për të bërë pushtimin Iranit dhe për të rëzuar regjimin e ajatollave. Dhe kjo gjë jo vetëm që nuk soli rëzimin, por soli forcimin pasi populli, ato shtresat që tash, fetarët, nacionalistët, komunistët, intelektualët, gjithë u bëm bashkë në atë patriotizme e tyre, nacionalizme e tyre për të mbërë gjurira. Dhe kjo kryoj një skem ekonomike, e cila sot e kësaj ditë, jo vetëm që i ka rezistuar të gjithë presionet ekonomike, të blokadove ekonomike nga gjithë bota, por ka dhe një mënyrë tjetër të zhvillimit të këti zhvillimi vëndi që quet Republika Islamike e Iran. Tani, kjo Iran i soqëm ka kuptuar një gjë që po të pajisesh me bombë atomike, nuk të vind të pushtojnë do të se të ti kërsu. Ki për asush që në një moment saktuar, për rrëth 20 vjet, Iran e kishtë në kufit e vetë trupat amerikane në e, Afganistan. Kishte trupat amerikane në Turqi. Kishte trupat amerikane në Irak. Kishte trupat amerikane në Pakistan. Pra ishte kudoj rëthuar. Kishte rrëth 72 bazë amerikane në rrëth të rrëth. Ta një ata ikën nga Afganistani, shumë shpet me sa duket do ikën dhe ata që kanë betur nga, nga Iraku, Pakistani ka marrë një drejtim tjetër e është afruar me Brixin dhe po shkonë gjithmonë në shumë nga Kina, por për rrëth 20 vjetë, Irani me, ner me, me nerva shumë të ftota i ka rezistuar i des për të filluar një luft ose për të rënë në Graskën, pasi e dinte shumë mirë që kjo gjithë do të qonte në, në një stres tjetër të këti kombi të vjetër, ku për plasën fort dërryma të moderuarit, që janë në shumitës, me fetarët por ata kanë rruajtë shtetin. Kjo është dhe arsye pëse u shtria i nuk ka lidhje me gardën revolucionare. Kjo është dhe arsye pëse ata e presidentin, bën zjedhin, zjedhin kretarët e bashkive, zjedhin kreministri. Por gardën revolucionare një si elementi kërësore se më i njërë se sa... Pra është, është një shtetë me komponente nuk mund të shpjegojt me tre fjallë si që shpjegojmë në. Pra diktaturë fetare. Ba në zhjedje relativisht... Êshtë, është, është një shtetë shumë i komplikuar. Ka një rotacion dhe joras, politik. Dhe jo rasisht, ata që janë atje, që e tyre, i kam frikë. Unë për shumë, që shkojë e pasere në Azerbajcan, diqë më thonë Azerët për Irania. Azerët nuk i kanë qefë Irania. I, I shojën me frikë.